Poezia me titullin Kulti i individit. Mos e ushqeni kurrë kultin e individit, se është një mjet shtypjeje dhe nënshtrimi, që e kanë përdorur shumë diktatorë shpesh për t'u dukur si liderët më të mirë në vend. Ky kult megalomanësh dhe delirantësh mundohet t'i injektojë idenë masës se kryetari është i pazëvendësueshëm dhe meriton pushtet të pakufizueshëm. Një mori popujsh kanë vuajtur tej mase kur e kanë bërë këtë gafë të madhe, se është mjaft e vështirë t'i rrëzosh nga pushteti ca tiranë që kontrollojnë çdo segment të shtetit.